Do dhe mi në familjen Deda, veti 7 në familje, kanë 5 fëmijë, jemi në çadër sepse shtëpia që familja jetonte është shkatëruar nga tërmeti 26 nëntorit, tashmë është e pabanueshme dhe këtu jashtë shtëpisë së tyre është ngritur një çadër për pa kohë. Zonjë, përshëndetje, jam me zonjën Habije, ne jemi nga televizioni Albuquerque TV. Komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe, nëpërmjet televizionit, kanë arritur të mbledhin disa fonde për të prekurit nga tërmeti. Ne jemi këtu për të ndihmuar sado pak në prag festash familjen tuaj. Na flisi pak më shumë çfarë ka ndodhur saktësisht. Në tërmetin e parë, këmë bënen tërmetin e parë, në zonë mbrenda, shpi, e fmine kam të smunt, burin e smunt e kam, mundim koga me bënë, i zhene kokës nuk më pas mundësi me e bënë, ma shumë vujnë për i fmi se shpi, atë tokë s'kam në shpi, s'kam, ma kalin, ka dërën e kamën t'ka palizu, i smunt natën, shpesh, gjithë natën rri pa gjumë të erujtë, e nuk jam për kujdesin për gocën, vetë 100.000 lekë në mujë, me që ato vi o kolla, gjithë mujë, me horë, me pivë, mira mërë pa fëmisë, ku që këj, të ku pëshi që këj, ma gëtë e me horë, me pivë. Bjordi është djali i vogël i familjes Deda. Bjordi sa vjeç je ti? Nëndë. Nëndë. Shkon në shkollë? Po. Çfarë klase? Klasë 4. Klasë 4. Po vjen viti i ri, çfarë do ti të sjellë baba gjyshi? Në shtëpi dhe duhet të shërojt motra. Një shtëpi dhe të shërohet motra. Pra. Po, patë mundësi, më nani mu, shtetim, mirë. Për horë me pi, nuk kanë ku të gatuj. Quni ka për shkollim ka se pohok. Këtu janë 1 milion lek të vjetra, shpresojmë sa do pak të ndihmojnë. Faleminderit shumë. Do donim të ishte më shumë. Shqiptar, shumë faleminderit për ju. Për gjithë shqiptar që më kanë ndihmu, për kalamajt e mi. Faleminderit shumë. Ndodhemi tek familja e Bujar Domit në fshatin Metall, të cilët janë të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Familja përbëhet nga 9 pjestar, 6 fëmijë, 10 veta dhe 6 fëmijë janë në moshën 12 vjeçare. Ne jemi nga televizioni Albuquerque TV, komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe, nëpërmjet televizionit kanë bërë donacion. Ne për të qenë sa më transparent për teleshikuesit dhe për ata që kanë bërë donacionin, këtu keni 1 milion lek të vjetra, shpresojmë sa do pak t'ju ndihmojnë. Unë quhem Bujar Domi nga fshati Metalloj. Aktualisht familja ime përbëhet nga 10 anëtar. Nga këto 6 fëmijë janë nën moshën 12 vjeç. Nga këto 5 fëmijë janë jetë pa nën. Aktualisht këtu janë 2, 3 tjetë janë në shkollë dhe nga një shkolla e mesme dhe cikli ulët janë dëmtuar nga tërmeti, vazhdojmë si vit me turne. Për të sa vazhdojmë si vit me turne, aktualisht 3 tjertë nuk janë këtu, 3 janë këtu. Faleminderit shqiptarët në Britaninë e Madhe dhe televizionit Albio TV. Faleminderit për gjithçka. Thank you.
fshatin pjesë në komunën Gjafzotaj, pra në meje kam pjestarët e familjes Mema, Hurme Mema, është nëna këtu pra në meje. Familja përbëhet nga 6 pjestarë, si që ndojë që dhe në pamjet e më pashme, shtëpia është shkatëruar totalisht nga tërmeti 26 nëntorit. Atëherë ne nga televizioni Alp UK TV, shqiptarët në Britaninë e Madhe kanë dhuruar disa të lek për t'ju ardhur ato pak në ndihmë. Për të qenë sa më transparent ndaj personave që kanë dhuruar, këtu keni 500.000 lek të vjetra për t'ju ndihmuar sa të pak të dalë nga kjo situatë, me që jemi edhe në prag festash, të janë i gëzuar. Faleminderit. Ju urojmë shumë atinë shqiptarët si kanë bërë për ne. Ne do vazhdojmë nismën që kemi nisur si televizion për të ndihmuar të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit. Si që shini, ka shumë familje që janë në vështirësi ekonomike, dhe jetese me shtëpi të pabanueshme. Do shta i bëjmë thirrje të gjithë shqiptarve në Angli, kudo që ndodhen, që të ndihmojnë këto familje që janë në kushte jetese shumë të vështira. Ndodhemi në familjen Domi, në fshatin Metal të zonës Maminas në Durrës. Ju jeni tre veta në familje, keni dhe bashkëshortin zonjë, po dhe ju jeni? Motra. Si quheni? Nafijem. Nafije. Fiqiret e Domi. Fiqiret e Domi. Ne jemi... Behar Domi. Edhe Behar Domi. Po, ne jemi nga televizioni Alp UK TV në Londër, në Britaninë e Madhe. Komuniteti shqiptar... Në përmjet televizionit kam bërë një donacion, ne jemi këtu, t'ju dhurojmë ajë sa mundemi, shpia juaj me sa sho, është tashmë e pabanueshme, ju ku jetoni për momentin? Ne këtu, Kasollet, këtu jetojmë, edhe jashtë kina flejt, i nam lu me plesmose në lakë të shiu, edhe... Shteti ka ardhur, ju ka parë? Shteti ka ardhur, në kanë pa shumë, në kanë pa, po për të në animus në kanë i mukush, që të në animoj, që të hecim pak dhe ne. Këtu keni 500.000 lek të vjetra, shpresojmë të ju ndihmojmë sa do pak, të është nga kontributi i shqiptarve në Britaninë e Madhe, që kanë bërë në përmjet televizionit tonë. Shumë faleminderit, nga ana juve, se shumë kanë ardhur, po së në kanë ndihmu. Presojmë që ndoshta të vinë dhe të ndihmojmë dhe për shpinë. Inshallah, shumë faleminderit dhe urujt Zoti, inshallah, kudo që jeni. Thank you.
ndodhem pranë zonjës Zenepe Dekavelli, e cila është banuese në lagjen Kodra. Ju e 84 vjeqe, shtëpia juaj u prish nga tërmeti, është e pa banueshme. Ne e filmuam dhe ja treguam edhe publikut. Komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe nëpërmjet televizionit Alb UK ka bërë një donacion për të gjithë të prekurit nga tërmeti 26 nëntorit. Ne jemi këtu për t'ju dhënë dhe ju 500.000 lekë të vjetra, t'ju ndihmojnë sa do pak. Ne shtëpi nuk mund të bëjmë dot, por me kaq pa të mundësi t'ju vim në ndihmë. Jemi këtu në Durrës, tek familja Nushi, të cilët janë, ose më saktë kanë qënë banues në lagjen 14 në Shkozet në Durrës. Të dëmtuar nga dërmeti 26 nëntorit, pasi shtëpia e tyre pësoj dëmtime në konstrukcion. Palati 458. Palati 458. E di gjithë, marrë edhe nga Tirana e din edhe gjithë ekzekutimin e këtij pallati. Po, pra pallati u ekzekutua, pasi pësoj dëmtime. Pësoj dëmtime të mëdha. Për personi i rrezikshëm total, më fjalë për njerëzit që kaloshin të hapur, dhe kështu ju vendosi të prishësh në total me që mos rrezikon dot të tjerët. Por orën ditë dhe të gjitha orën ditë, siç ka qenë në jetën normale e kishim ne, të gjithë mbetën brenda. Nuk kishim as kohë, edhe asë mos i që të nëzirë, sepse në pillim sa që ne dhe bina me kosha, me vinç, dhe të hishti i këti gjanës, faktikisht nuk erdhëm. Nuk në avan një mësim janë të në një që të mërshme të diqka. Jëtë gjitha nuk mërshme. Edhe kështu që... Gjdo gjë u shëmë... Ngejnëm dhe të hapër, si thonë asaj. Momentalisht, ju ndodheni në një akomodim provizional, cilën një afër të uaj. Pa një afër tonë. Ka ofruar t'ju akomodoj, po shteti qëfar ka thënë në këtë rast? Shteti në premtoj shumë gjëra, në premtoj se do jitë qadrat, do jitë ushqime, donacione për biletë, plazhit, eksigjonës, asë i gjonë, në dha numër telefoni, u praqizëm atje ke bashkje bërës autobus, asë autobus, erë asë një dhe gjerë më tje. Parës të t'vini këtu, në batë fjallë, ku ishtë në qadrë. E si, bërë që asë, po mentalisht jeni këtu, por nuk i dini se për ndërë... Nastrehun, si thua saj, me zemër të hapër, sepse një t'i dhe rase edhe armik të kesh, e një monë. Po, edhe ne, komuniteti shqiptarë në Britaninë e Madhe, së bashku me televizionin Alb UK TV, bëm një kërkes për donacionin, për të prekurit ndaj tërmetit, së bashku me kompanin Sir Robert McAlpine, i cili kjo është një kompani britanike, goxha e madhe, moderatori televizionit, punon në këtë kompani dhe a i bëri gjithashtu një kërkes për donacion. Ne kemi mbledhur disa fonde dhe jemi këtu për t'i shpërndar. Ju sot keni 1.000.000 lek nga ne për t'ju ndihmuar. Shumë. Të shonë të ishte më shumë, ka që ishin mundësit. Falemderi për nacionin, në më të veçantë. Falemderi. Që gjindët në këtë rase, jo të mirë, parë vëndit tonë dhe më personalisht. Krasia Shejona, urojmë shëndet gjithë të mirë. Thank you.
Përshëndetje, jemi tek familja Doçi në rrugën 14, rruga Danupi. Me zonjën Durata dhe tre djemtë e saj. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Ne jemi nga televizioni Alb UK TV në Britaninë e Madhe, të cilët kanë ngritur një fondacion për të ndihmuar të prekurit nga tërmeti i datës 26 nëntor. Komuniteti në Britaninë e Madhe duruan disa lekë dhe ne kemi bërë bashkë të bashku me një kompani britanike, Sir Robert McAlpine, dhe jemi këtu për t'ju ndihmuar me aq mundësi sa ne kemi. Faleminderit shumë. Me sa di, shtëpia juaj tashmë e ka nxjerr të pabanueshme. Po, sot ishte inxhinieri dhe inxhinieri dhe thanë që është e pabanueshme. Ne tani mundohemi të gjejmë një shtëpi me qira, po është pak e vështirë se djemët janë me probleme, nuk na jep kollaj shtëpi njerëzit se mos ja dëmtojmë. Jemi në kërkim të një shtëpie. Presim nga shteti me pak fjalë. Presim edhe nga shteti. Ti ndihmoj. Këtu keni 1 milion lekë shqiptare që shpresojmë ndoshta t'ju ndihmoj sado pak. Shumë faleminderit. Zoti ju shpërbleft, ju dhe gjithë atyre që i kanë mbledhur. Ndodhemi në fshatin Metal, pranë meje është zonja Emine Delia Lisi, përshëndetje. Sa vjeç jeni ju? 72 vjeç. 72 vjeç. Kjo është banesa juaj? Vetëm kjo është, kam në dhomë në dopët e ti. Në dhomë në qakut. Pas tërmetit, tëpia juaj u dëmtua? Shumë për anë e në qërë dhe në e bane. Shqiptarët që jetojnë në Angli, në përmjet televizionit, kanë bërë një donacion të vogël dhe ne jemi këtu për të shpëndarë atë donacion, për të qënë sa më transparent për shikuesit dhe për ata që kanë bërë donacionin. Këtu keni 500.000 lek të vjetra, shpresojmë të ndihmojmë sa do pak. Po nga shteti, qëfar premtimesh ju ka dhënë shteti? O da se të gjithë gjonë që kom e në dhomë, ato të ndalë gjithë, po jeshtë të tenë skartë të gjithë. Mora, me shë në qovë se keni mundësi për ndonë një komplet dhomës, në të bërë në keqë. Mora, në qovë se keni mundësi, po me. Presojmë që shtetit të gjoj dhe të vitë ju ndimoj sa më shpejt, ne me këto që patë mundësi, ju a dhamë. Përëm në jetë, rafshë. Ndodhem pranë zonjës Besnike Keqi, banuese në lagjen popullore, në Shijak, si që ndoqëm dhe nga pamjet e më pashme, shtëpia e tyre u prish totalisht nga tërmeti 26 nëntorit. Për momentin janë strehuar tek një afërt e tyre në një dhomë. Ju sa veta jeni në familje? 7 veta. Gjendje shumë e keqe. Me bërë fri, me dytë smumë.
me i lartë të shtrejnë të dy. Për vëllohët jetë shumë për shtjerë. Dhe shpijet u shenë më në fornë. Po, e ndoj që me pam, totalisht, ishte shprishme. Shqiptarët në Britaninë e Madhe, në përmjet televizionit, kanë bërë donacion për të prekurit nga tërmeti. Ne jemi këtu për t'ju dhuruar ju 500.000 lekë të vjetra, urdoni. Shumë faleminderit. Sa do pak shpresoj t'ju ndihmojnë në prag festash. Faleminderit për gjithë shqiptarëve në Britaninë e Madhe edhe për televizionin tuaj. Ndodhemi në fshatin Kënet, në komunën Gjepalaj, në Shijak. Pranë meje kemi dy familje, familjen e Emin Norja, dhe Ylli Norja, të cilve shtëpia ju shprishur nga tërmeti 26 nëntorit, tashmë është e pabanueshme, të dy shtëpit jetojnë në çadra. Shqiptarët në Britaninë e Madhe në përmjet televizionit kanë bërë donacion për të prekurit nga tërmeti, ne jemi këtu për t'ju dhuruar ato lek që ata kanë dhuruar, për të qënë sa më transparent ndaj publikut dhe personave që kanë dhuruar, keni nga 500.000 lek të vjetra për festa, urdonëne, urdoni dhe ju, dhe shpresojmë t'ju ndihmojmë sa do pak. Faleminderit. Shumë rofshi, faleminderit shumë. Faleminderit rrën kalamajt, faleminderit rrën madhë. Faleminderit shumë. Ndodhemi në lagjen Kodra, në Shijak, pranë meje është Zoti Ibrahim Trëndafili dhe Zonja Dhurata Vorpsi. Zoti Ibrahim është 87 vjeç, Zonja Dhurata 76 vjeçe, janë të dy motër e vlla, nuk kanë asnjë të afërt. Jetojnë këtu në këtë shtëpinë shumë të vjetër, është një hyrje pallati që është e papanueshme, gjithandej domethënë ka pësuar dëmtime. A ju ka ndihmuar shteti sa do pak? Jo, asnjë. Vetëm kjo ka ndalë ashtu si i thonë ju invalidë. Se nuk shef një edhe nuk manë. Edhe mi pa atje ishte që kishte burë, disi dhe i urt ishte shumë. A i do dhe u smua dhe dhikë me zemë. Dhe morët ju pranë motrë? E kam morën këtu. Mi, shumë mirë keni bërë. Qfarë ju kanë thëmë për shtëpinë nga komuna? Do të vim sot, do të vim nëse, kam shku tri herë atje. Kam qenë edhe me romantizm, si i thoni ju. Shpinë këtu me mëti.
kam shku atje me zërë. Do të vijë kryetari vetë, i ka i bërim, thëtë, mos qaj kokën, thëtë. Edhe, nuk kanë ardhur, ende? Jo, jo, hala. Shqiptarët në Britaninë e Madhe, në përmjet televizionit Albi UK TV, kanë bërë donacione për të prekurit nga tërmeti. Këtu keni 500.000 lek të vjetra, për t'ju ndihmuar ju sa do pak. Faleminderit shumë, Zoti ju bof, ma mirë. Kur keq mos pafshi, erdhë koja keqe shumë. Ne gjithë e këtyne ju bëjmë thirë, këte që bëjnë është e erë zakonshme, kush nuk të fali dy lek. Ma mirë nuk kanë bot, ma kënëqësi më të modhë s'ka. Në vishë për e nej, që ka që kohë që i e nej jeton, e në vishë për apë të kujtoj shqiptarë, është e fortë. Do donim të ishte më shumë, shqiptarët kanë në Angli, mblodhën çfarë mundeshin, dhe ne jemi këtu për të dorëzuar, për të qenë sa më transparent ndaj dhuruesve. Për ne është shumë më modhë. Ne jemi shumë bukur. Ai ditë sa morëm 150.000, 15.000, 20.000, 30.000 vinë vetëm drito. Faleminderit shumë që na kujtoni, na jepni shpresë, do jetojmë edhe ne me ju. Është gjë e madhe shumë. Ti je burr 90 vjeç gati po shkoj. Edhe nuk kena pa në herë gjomë me sy me shku me burë e jetë njerëzës. Jo, jemi vetëm tu me nu, a dorëm mo, a dorëm mo. Ndodhemi në fshatin Botinok, në bashkinë Shijak, pranë meje është zonja Dizane Bala. Përshëndetje zonjë. Përshëndesa juve shumë që keni ardhur këtu, ju respektojmë. Faleminderit, ne jemi nga televizioni Albi UK TV, komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe, nëpërmjet televizionit bëri një donacion për të ndihmuar sado pak të prekurit nga tërmeti. Tani shohim këtu që shtëpia juaj është pak a shumë, do më thëmë, mos të temi komplet, shkatëruar, në tërgoni pak qëfar ka ndodhur? Unë jem zonja nga fshati i Badinok që jetoj këtu, jem një gjenje shumë të vështirë, tërmeti më ka shem shpinë komplet, ka zonë në raftën e qunit, kërvatin e ka dëmtu, robët dë fmivët, i kam gjvesht, zbathur në shkollë, jem një familje palë si lojtarme, gocën e kam shumë smunë, e qovë në Itali për kurime, ma mori vlaj, ajo do këthejet pas dhe ditës do këthejet në Shqipëri, si ku do flej, si ku do shkoj goca, as vetë nuk i jap halet dumë këti mua beti, shalë në ndimo zote para dhe këto që do në ndimojnë vlezër e motër që keme të gjithë shqiptarë tonë, ju kërkoj gjithëve ndim, që të sa më shumë të ndimojnë, aqë me mirë është për ne, të futëm dhe ne në shpijet të reja, se kam dy fëmijë të djalit, vetja me smur. Mirë, neve këtu keni 500.000 lekë të vjetra, shpresojmë sa do pak të kaloni këto festat me kaq kishë mundësi, do donim të ishte më shumë. Shumë faleminderit, rrofshit, ju respektoj shumë. Rregull, çu ndanimojnë motor e vëllezën që të gjithë si keni ardhur ju me zafër të mëllme të shtëpia.
Ju falenderojmë, Zoti ju ndihmoft që të gjithë inshallah. Si quhesh? Luis. Luis, sa vjeç je ti Luis? 7 vjeç. 7 vjeç. Ç'a, shkon në shkollë? Po, shkoj me ke mamin se lodhem të ec. Lodhesh të ec? Çfarë do të të cili papa gjyshi vitit të ri? Të dua që të bëhen shtëpia, të dua bebin. Ah, mi shpresojmë që papa gjyshi vitit të ri të cili një shtëpi të re, të bukur që të futesh në brenda sa më shpejt. Po? Po. Faleminderit Arbiuke për ndihmën. Ndodhemi në spitalin ushtarak, pranë familjes Vata, Joana Vata dhe djali i saj Santiano, 10 vjeçar. Banues në Thuman, në katin e 4 të shtëpisë, e cila u dëmtua totalisht nga tërmeti i 26 nëntorit. Për fat të keq, djali i Joanës nuk mund të mbijetonte, 7 vjeçar, dhe Santiano u gjetë i mbuluar me trupin e gjyshes së tij në ndrënojat. Zonja Vata, ne si televizion i AudioK TV në Mbretërinë e Bashkuar, kemi mbledhur disa të ardhura nga komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe dhe ndodhemi këtu për me aq sa kemi mundësi, sa do pak të ndihmojmë. Do donim që të ishte më shumë normalisht, por ka që ishin mundësit tona. Santiano, ti si ndihesh? Mirë. Do çfarë është vendosur për ju pasi të dili nga këtu? Por qeveria për shkak na ka dhënë një shtëpi rrugën Alidemi, por jo se me dokumenta, thjesht e kanë mobiluar, kanë shkuar, por me dokumenta akoma jo. Mm-hmm. Sa... Me që në plotësisht, jo. Pra është diçka provizionale ndoshta. Disa nuk na ka dhënë gjë në dorë. Okay. Këtu nga janë 1 milion lek, ne shpresojmë sa do pak të ju ndihmojnë. Faleminderit. Dhe të dilni sa më shpejt, në është që këtu. Dhe shërim të shpejt. Faleminderit shumë. Thank you.
Ndodhemi në komunën Gjepalaj. Pranë meja është familja Subashi. Halil Subashi, zotëria. Janë të prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Shtëpia e tyre është e prishur në totalisht. Jetojnë në çadra. Ne jemi nga televizioni Albuk TV, komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe nëpërmjet televizionit ka bërë donacion. Këtu keni 500 mijë lekë të vjetra, mund t'i merrni. Shpresojmë të kaloni këto festat e fundvitit gëzuar, edhe pse ndoshta në çadra kaq ishin mundësit tona. Shpresojmë që të tjerë të vinë dhe të ndihmojnë. Faleminderit për televizionin tuaj në Angli. Për gjithë shqiptarët. Në 26 nëntor, Shqipëria u godit nga një tërmet prej magnitud 6.4. Një tërmet më i madhi në dekada që la shumë pasoja, 51 të vdekur, mijëra të plagosur. Shumë shtëpi u dëmtuan, shumë familje ngelën të pastre, jetojnë në çadra, në kushte shumë të vështira ekonomike. Ne si televizion morëm një nismë për të ndihmuar të prekurit nga tërmeti. Së bashku me moderatorin Ervin Gjonaj dhe kompania e tij ku punon, arritëm të mblidhnim gjithsej 10 milion lekë shqiptare të vjetra. Këto 10 milion i plotësuam për të ndihmuar familjet, gjithsej kemi ndihmuar 15 familje, të cilët janë shumë në kushte të vështira jetese, të pastre. Ftojmë të gjithë shqiptarët në Angli dhe anë mban të ndihmojnë, ka akoma ende familje që ka nevojë për ndihmën tuaj. Granada, shkruan behi më ngjesi 26 nëntorit, data kur njëm tërmeti mbi lëkurën tonë, data kur viktimet nuk i shikoni më nga televizori, por për kranesh dhe brënda shpirtit tonë, ne vetë ishin fatkeqet këtë radhë. U shkundën dhe u shembën shtëpit, institucionet, por jo vetëm. Bashkë me to dhe paqa, siguria, shpresa se do të bëhet më mirë. Tani që jemi varfëruar shumë, që shpirtin e është kurur, sytë në anerur e krahët më fuqi nuk kanë, kush do të na zgjat dorën?